Një doktor italian ka dhënë dorëheqjen pasi është kapur gjysmë i zhveshur në një dhomë hoteli me një paciente femër, të cilës i kishte thënë se sëmundjen e saj do ta shëronte duke kryer marrëdhënie me të. Dr. Giovanni Miniello, një ginekolog 60 vjeçar në Bari, u zbulua nga emisioni investigativ Le Iene. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Vajzës që ju prezantua si paciente, ky doktor i tha se kishte një virus që transmetohej seksualisht dhe që mund ta çonte deri në kancer. Ai i tha dhe se mund t'i jepte imunitet ndaj virusit, duke kryer marrëdhënie seksuale me të. Kur pacientja pranoi, por i kërkoi që doktori të kryente marrëdhënie të mbrojtur, ginekologu i shpjegoi se me prezervativ nuk do t'i merrte antitrupat që i duheshin. Në këtë moment, gazetarja e emisionit hynë në dhomë duke e kapur në flagrancë. Këtë po e bëj për qëllime, studimore dhe për njerëzit që kam shpëtuar deri më sot, ishte kjo mbrojtja e doktorit. Unë, i cili kam trajtuar me sukses qindra femra për gjatë 20 viteve karrierë, thjesht propozova një kur alternative që ka dhënë rezultate. Kur në jetën time nuk kam detyruar një femër që të bëj seks me mua, tha doktori një ditë më pas në përmjet avokatit të tij. Prokuroria e Barit ka nisur hetimin ndaj mjekut.